Në fakt, sot në hapsirën e të ftuarit të mbrëmjes në radar, do të mbetemi tek kultura, apo më saktësisht tek problematika e cila ka bërë shumë zhurmë sa i përket brendimit apo logos së rrit të teatrit kombëtar të operas dhe baletit. Ka pasur shumë zhurmë, sidomos në rrjetet sociale, një pjesë e mirë e këtyre, po themi, deklaratave janë përgënjeshtruar edhe zyrtarisht nga drejtuesit e teatrit kombëtar të operas dhe baletit, por për herë të parë do dalit flasin në një studio televizive dhe unë kam kënaqësi të bisedoj sot me drejtoreshën e teatrit kombëtar të operas dhe baletit, zonja Zana Çela, për këtë çështje, por edhe për çështje të tjera që kanë të bëjnë me institucionin. Mirëmbrëma, mirë se erdha. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Vim në tryez dhe flasim për një çështje që ka bërë shumë zhurmë. Logoja apo brendimi i ri i teatrit u fol shumë që ishte plagjatur. Akoma nuk kemi një vendim zyrtar nëse ishte apo jo plagjatur. Juve vet apo Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit ka bërë një deklaratë, po themi zyrtare, që është bërë me dije në të gjitha kanalet informative edhe të Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit. Flitej edhe për një hetim që po bëj paralelisht sot që jemi bashk në këtë tryezë, zonja Çela. Në çfarë faze është hetimi për të vërtetuar nëse logoja e re e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit ishte plagjatur ose jo? Po, ashtu si që ti e the, ne që dy ditë e para, sa po u informuam nga rrjetet sociale për hedhjen e një imazhi i cili mendohej që ishte absolutisht i ngjashëm me imazhin e logos sonë të re, direkt filluam punën për të hetuar çështjen e cënimit të kontratës sonë, pra originalitetit të kësaj loge e të tjerë, çështje të tjera që rrjedhin nga kjo. Por ju ishte e papritur? Sigurisht që ishte komplet e papritur dhe me qënë se jam eftuar sonte, më lejoj që unë të shprej dhe të informoj publikun e gjërë, sepse ndoshta rrjetet sociale të teatrit nuk kanë kaq shumë shikueshmëri sa ka televizioni juaj. Pra ndaj do doja fillimisht që unë të them të shpjegoj kontekstin edhe procesin, rrjedhën e procesit të këtij projekti, pra të imazhit të ri, apo siç i themi ne, new brandit të teatrit të operas dhe baletit. Dua ta shpjegoj. Patjetër, domethënë do të ishte interesante edhe për ne për të kuptuar si mbritëm tek logoja e re që u diskutua kaq shumë. Se ishte e nevojshme kjo logo e të tjerë të tjerë. Fillimisht dua të theksoj se edhe këtu ka patur disa pasaksira nga disa njerëz të caktuar. Dua të theksoj se logoja që ne kishim nuk është logoja historike e teatrit operas. Absolutisht jo, gjatë historisë 65 vjeçare të teatrit operas dhe baletit, logoja është ndryshuar 5 herë. Është ndryshuar 5 herë, janë ndoshta rrjetet. Po, kemi disa pamje që na tregon nga, po themi, broshura të ndryshme se si ka ndryshuar logoja. Imazhe nuk janë imazhe se si ka ndryshuar logoja. Po kemi një logo për shembull tek Norma, për shembull Teatri Operas dhe Baletit, domethënë duket qartësisht që ka qenë një logo tjetër. Janë fillimisht, nëse dua të them, fillimisht ka qenë si logo, logoja përbëheshe nga emërtesa e institucionit Teatri Operas dhe e sigluar ishte ndërtesa e Akademisë së Arteve sepse atje ka qenë teatri i parë, për herë të parë Teatri Operas dhe Baletit. Dhe më pas është zhvilluar ndër vite, kjo zgjati disa vite, të themi 6-7 vite dhe më pas Teatri Operas kishte si logo vetëm emërtesën e tij, Teatri Operas dhe Baletit. 7 vite, 6-7 vite ka qenë e shkruar me një stil tjetër të shkronjës, ndërsa vitet më vonë me një tjetër stil të shkronjës. Pra, kemi vetëm thjesht emërtesën. Më pas, në vitet 80, shikojmë që përveç emërtesës Teatri Operas, i shtohet logos edhe një sigël që kishte në bazë një vegël muzikore greke, që është lira greke, po që në fakt nuk ka të bëj fare me të themi veglat e traditës sonë muzikore. Ishte shoqëruar me yllin sipër, kishte edhe po. E shohim qartësisht për shemb, po themi logon ishte edhe dafinat, që ishte të dyja këto simbole të realizmit socialist dhe të periudhës që jetonim. Më pas logoja psoi përsëri një ndryshim, u hoq sigla dhe mbeti vetëm emërtesa. Dhe më vonë në vitet 99 ndryshon logoja përsëri dhe bëhet logoja që ju më duket e ilustruat tek Opera Norma
është një logo e cila përfaqësohet logo... në tre të OB. Po. Dhe në fakt jo kjo. Jo, dhe jo për të mbritur tek logoja e parafundit, po tek norma. Po, tek norma është një logo e cila në fakt jep të mundësi që logoja të mos ishte vetëm dy dimensionale, po të ishte tre dimensionale të shprehshe, pra dhe si një sigël vizive për të krijuar spote televizive të shfaqjeve tona etj. Etj. Dhe në vitin 2006 kjo logo ndryshoi përsëri dhe kemi logon që ne kishim përpara se të mbrinim, po logon ekzistuese, e cila ka përsëri ruan atë lirën greke, por i shtohen edhe disa elemente të tjerë. Dhe pikrisht në datë 14 tetor 2019, pra të themi gati një vit e gjysmë më përpara, Departamenti i Promocionit dhe Marketingut në Teatrin e Operës dhe Baletit më drejtohet me një shkresë ku më kërkon që meqense ne jemi në prag të inaugurimit të Teatrit të Operës, pra të futjes në ndërtesën e rikonstruktuar, të ndryshojmë imazhin e ri, pra të kemi një brendim të ri, sigurisht edhe logoja që është pjesë e gjithë brendit të këtij imazhi. Ata e mbështesni këtë me faktin se tashmë misioni dhe veprimtaria e Teatrit të Operës do zhvilloheshe vërtet në një ndërtesë historike, por e cila tashmë ka një komplet, një imazh komplet të ri, ndërtesa, brenda. Dhe kjo është fakt, deri këtu kjo është e kuptueshme. Po, edhe kërkesa e departamentit marketingu, domethënë argumentimi që ata kanë bërë për një rebranding të teatrit. Tjetër si argument ishte një argument tjetër i rëndësishëm që thoshte fillimisht ky konceptim i ri duhet të fillojë me konceptimin e një logo e cila të jetë shumë funksionale. Ajo duhet të japë mundësi departamentit ton të marketingu dhe promocionit që ne të shprehemi në disa forma, jo vetëm në 2D, por edhe nuk ja jepte mundësinë logoja ekzistuese. Logoja që kishim nuk ja jepte mundësi, absolutisht. Duket që është një logo shumë statike, nuk mundesh dot të bësh video etj. Gjëra të tilla. Të animohet etj. Është pra, duhet që patjetër logoja të jetë e dukshme, e ashtu ishte koncepti i tyre, një logo që është të jep mundësi që ta formatosh informacionin shumë i qartë etj. Shumë i qartë domosdoshmëria. Por kryesorja fare, logoja duhet të shprehte tashmë edhe jo vetëm misionin dhe veprimtarinë, por dhe strategjinë e re ku Teatri i Operas po zhvillonte veprimtarinë e saj, strategji e cila në fakt është sinkron me strategjinë e të gjithë teatrove europian të këtij shekulli, të shekullit 21, që është që opera duhet të shkojë patjetër aty ku komuniteti është, mos të presi që njerëzit të vinë vetëm të vinë në opera, po të shkojë të shpërndahet kudo ku komuniteti është. Dhe mbi të gjitha të shprehë nuancën e shekullit që është një shekull teknologjik, që do të thot opera duhet të transmetohet edhe online. Tjetë më moderne, më fleksibël. Tjetë logoja tjetë e tilë, që tjetë e transmetushme edhe online dhe të gjitha këto bashkë. Zonja Qela, këtë pjesë e kuptoj. Do me thë, në momentit që ju e pranuat kërkesën e departamentit të marketingu të Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, më pas shpallot një konkurs për projekt artistik. Se nuk u bë me tender kjo gjë? Po. Si që zakonisht kemi dëgjuar që bëhen gjërat të tila në për institucione dhe ju vendosët që ta kalonit si një konkurs nga i cili më pas më të mirën do të asgjithë një juri. Po, mbasi me urdhër në drejtorit përgjithshëm kryojt një komision teknik që quhet komisioni teknik i cili kishtë për dëtyr të pregatiste të gjithë dokumentacionin, të pregatiste kriteret specifike dhe kriteret e përgjithshme. Dhe ata njëkohësisht sugjeruan, pra departamenti i marketingut sugjeroi që ne donim një krijimtari, pra kishte një projekt krijues që do kishte krijimtarinë artistike brenda dhe si pasojë të gjithë projektet artistike aprovojnë në bordin ton artistik. Pra ne donim një krijimtari artistike të dedikuar për teatrin e operas dhe baletit. Dhe kjo krijimtari do të na vinte nëpërmjet një konkursi të shpallur, të hapur ku lejoheshin të merrnin pjesë të gjithë. Kishte projekt konkurs të gjithë. Ja, ta shpjegoj. Pra konkursi do të ishte i hapur dhe do të ishte krijimtari artistike sepse ne donim një krijimtari origjinale të pabotuar më përpara. U bën kriteret dhe si pasoj dosja që u pregatit ju dërgua bordit artistik me kërkesën për të vazhduar procedura. Bordi artistik e planon
Dhe, përpara se të arrim këtu, ashtu siç kishte bërë kriteret, dhe të lutem shumë, dua patjetër që të citoj, sepse te kriteret është shumë e rëndësishme të themi që në kritere kërkoheshe që ata që do të konkuronin duhet të sillnin këto materiale. Koncepti dhe ideja e logos së re zyrtare të teatrit operas, spot video konceptual për brendin e ri të teatrit operas, sigla identifikimi të teatrit operas, audio dhe video, me të cilën kuptohet pjesa video po dhe audio muzikore. Sinjalistika objektit të institucionit të teatrit operas, indoor dhe outdoor. Dizajni dhe prezantimi i si duhet qëndronte në postera dhe në billboard, i biletave, pra dizajni i posterave, i billboardeve. Ju keni kërkuar një brendim, një paketë të plotë, përfshirë brend biletave, siç quajnë, po, veshjeve të personalit të biletarisë, punonjësve të sallës, suvenirëve, bexhave, broshurave prezantuese, kartë vizitave. Po pse është e rëndësishme kjo pjesë e detyrave që ju i kishit dhënë? Po, është shumë e rëndësishme sepse që në fillim fare disa zëra akuzuan që me shumën që ishte 18 milion lek. Testimi i tregut, 1.8 milion lek. 18 milion lek të vjetra. Po 1.8 të reja. Ishte e blerë vetëm një logo, së është e vërtet. është një set shumë i madhë, ndoshta me 20-25 element të cilët duhet prodhoheshin. Pra, duhet ideoheshin. Jo prodhoheshin, pra duhet ideoheshin. Me të drejtën, duke ditur çmimet e tregut, 1.8 milion lek, po të logarisim edhe të fshin që është aty brënda. Po, që i bje 1.5 në fakt. 1.5, ndoshta edhe më pak, është një shifër që është jashtë logjikës së tregut, domethënë të tregut të brendimit sot në Tiranë në kryeqytet. Është e vërtet, juve që i dini domethënë këto kosto, mua më vjen keq sepse ndërmjet atyre që folën ishin edhe artistë të dizajnit, të cilët i njohin çmimet e tregut. Pra, mbasi ndërtuan kriteret, sigurisht që komisioni testoi tregun dhe mori oferta dhe ai çmim doli nga ofertat e tregut. Domethënë sigurisht çmimin e paracaktuat ju në një. Sepse kështu është, kështu, vetëm kështu mund të procedohet, testohet tregu dhe merret një çmim i cili të themi quhet është në mes, as më i shtrenjtë as më i lirë. Mund të jetë edhe më vim tek problemi. Por gjithsesi. Vim tek problemi. U shkall konkursi, bordi e prezantoi, bordi e miratoi, më falni, miratoi çmimin, miratoi kriteret dhe miratoi dhe komisionin. Ne propozuam dhe komisionin, dhe për të qenë shumë transparent, ne i propozuam që në komision të bënte pjesë edhe një antar i bordit, që ata të shikonin, të ishin brenda procedurës se çfarë ndodh. Ne propozuam që të ishte edhe një përfaqësues i Ministrisë së Kulturës, që dhe Ministria e Kulturës. Ju keni qenë në këtë bord? Jo, unë nuk kam qenë në këtë bord. Bordi u formatua nga tre persona, nga kryetari i bordit artistik. Pra komisioni për zgjedhjes, më fal, u formatua nga kryetari i bordit artistik, që është zoti Helidon Aliti, një piktor, mjeshtër, një nga më të mirët e arteve vizive që ka Shqipëria, po ndoshta dhe ndërkombëtar, dhe ndërkombëtarisht ai është një nga artistët më me zë, që jo vetëm krijues i veprave të tij, po dhe krijues i festivaleve të zhvillimit. Përveç zotit Aliti, ishte një përfaqësues i Ministrisë së Kulturës. Ishte pikërisht këshilltarja e Ministrisë së Kulturës, e cila ishte një vajzë që kishte studiuar për arkitekturë dhe dizajn. Ishte njëkohësisht edhe Klevis Taliaj, i cili ka qenë drejtues i zyrës së marketingut dhe promocionit, pra si e dinte ai tematikën se si duhet të ishte dhe çfarë kishim hequr ne nga përdorimi i logos së re, me thënë drejtën nuk është se e dinte dikush tjetër. U shpall konkursi dhe dua të ndalem këtu tek konkursi. U shpall konkursi dhe përveç kriterëve që unë lexova, ishin dy kritere shumë të rëndësishme. Po shumë të rëndësishme. Për të marrë pjesë në konkurs. Për të marrë pjesë në konkurs. Në tekstin ton, basi ne orientonim të gjithë pjesë marsit mbi misionin, vlerat historike të institucionit dhe strategjin ton, shpallim dy kushte shumë të rëndësishme që ishin. Njëra, punimet duhet të jenë originale, të papublikuara dhe autori duhet pranoj përgjegjësi ligjore për sa i përket autenticitetit të punimeve të dorëzuara. Ju këtë e kërkonit si kriter pastaj. Në konkurs. Po, punime dhe materiale do të dorëzohen të shoqëruar me një deklarat autorsie si i vetmi dorëzues dhe autori tyre. Kompania fituese që fitoi këtë konkurs dhe që solli këtë logo, i kishte të gjitha dokumentat në rregull edhe këtë deklaratë. Sigurisht që i kishte. Dua të them edhe një gjë të vogël. Ne e shpallëm konkursin,
E shpallëm konkursin me datë 23/11. Më falë, me datë 20/11, 20 nëntor 2019, dhe pam që erdhi vetëm një subjekt konkurues. Për këtë arsye, ne i propozuam bordit artistik ta rishpallim dhe njerë, sepse një konkurs me një subjekt nuk quhet konkurs. Dhe në fakt, prapë transparencë, ata që ishin që kishin ardhë erën e parë, në fakt, ishte kompania Pika Pro që ka fituar konkursin. Ne nuk e hapëm fare zarfin, komisioni nuk e pat arsyeshme. U rishpallë dhe njerë konkursi, rishpallë dhe njerë konkursi me 22 janar 2020, një vit më përpara të themi. Pra, është një histori e vjetër, nuk ka lindur sot kjo histori. E kuptoj. Rishpallë dhe marrin pjesë 14 subjekte, studio goxhat mira grafike, nga 14 skualifikohen 9, dhe vetëm e vetëm sepse nuk kishin dorëzuar deklaratën e autorsis, ku ato tregonin që ishin ato dhe ato autorët dhe... Shumë e qartë. ...ishin originale të prabotuar e tjerë e tjerë. Ngelën 5. Po? Midis këtyre 5, komisioni me vlerësim, se cili vlerëson të më vete, kishte në dispozicion 100. Ju e keni dhënë mendimin tuaj, do me thënë, keni ndikuar ju të komisioni për pëlqimin që keni pasur nda një logo e së ndojnë tjetër? Unë absolutisht nuk kam ndikuar, ajo që meraku imi madhë ishte dhe gjithë neve ishte që të mernim krimtarin më të mirë të tregut, dhe sincerisht kam shkuar vetë tek studio, sepse unë sigurisht jam e fushës, kam takuar të gjithë krijuesit e mundshëm që ka Shqipëria. Nuk erdhën dot gjithë pikrisht për arsye të shifrës shumë të ulët, por dhe këto që erdhën ishin vërtet studio të mira. Deri në ditën fiton, që në fiton Pika Pro. Fitoi. Me madje e vlerësuar me 60 pikë më shumë diçka e tillë. Në mënyrë të po themi fitoi. Po, me diferencë të madhe me konkurentët e tjerë. Me diferencë të madhe. Unë shkrua një kontratë? Unë shkrua sigurisht një kontratë e cila prap, edhe pse ne kishim, ai kishte dorëzuar që në fillim në konkurs deklaratën e autorsisë, dhe që mbante ai dhe vetëm ai përgjegjësi para ndonjë pretendimi të ndonjë pale të tretë sot dhe kurdo, neve përsëri vendosëm një nenin 5 në kontratë. Dhe 5 pika, neni që titullojë deklarata dhe garanci, dhe thot e para, Pika Pro i deklaron dhe i garanton Tobit se të drejtat e kaluara të atrit operas në nenin 4, zotrojnë në mënyrë të plot dhe pa rezerv vetëm nga Pika Pro. E tjetra, Pika Pro deklaron dhe i garanton Tobit se punime dhe materialet janë originale, të pa publikuar, se dhe mban përgjegjësi ligjore për autenticitetin. Pika Pro garanton Tobin se është përgjegjës ndaj gjithë kërkesave që mund ngrejë. E qartë, zonja Cela, të shfrytëzon pak kohën që kemi në dispozicion, e cila nuk është pambarim, dhe të bëj 2-3 pyetje për të sqaruar disa gjëra, përveç gjithë kësaj procedure që besoj ka pasur edhe një kontroll nga Ministria e Kulturës. Nuk e di nëse kontrolli në lidhje me procedurën që kanë ndjekur Teatri Operas dhe Baletit ka marrë një vendim. Kontrolli nuk është akoma, nuk ka nxjerrë përfundimin sepse dy anëtar të grupit. Do ta presim këtë ditë, besoj. Po, dy antarë të grupit kontrollit të rezultuan të prekur dhe prandaj është shtyr vendimi. Më lejonit ju bëjt disa pyetje të tjera. Kur e pat, po themi, në rjetet sociale logon tuaj, logon që kishit bler, po themi, si Teatër Kombëtar i Operas dhe Baletit, dhe logon originale që nga mendohet që është vjedhur apo është frymëzuar logoja juaj, si u ndjeve? Çfarë mendove dhe a e keni thirrur, po themi, drejtuesin e kompanisë që ka lidhur këtë kontratë me ju, ta pyesni të ju japi sqarime në lidhje me këtë gjë. Përpara se ti përgjigjem direkt kësaj, unë dua të them një fakt që publiku duhet ta di, sepse është shumë i domosdoshëm. Mbasi ne u rikthyem, u mbyll situata në Shqipëri, u rikthyem në qershor në punë përsëri, dhe vendosëm që ta fillonim ta ekzekutonim këtë logo, sepse ishte marrë vendimi që logoja duhet dilte për para përurimi, që të bënte eko, që njerëzit ta përtypnin, të mësoshin, etjere, etjere. Dhe u vendosë që logoja të dilte në një hapetet e radhës që ishte La Bohem, që loj që ne umbyllëm, u anullu. Si përfundim, historit e Covidit i dim të gjithë,
Logon ne e prezantuam në dy koncertet e fund vitit, dy galat që neve realizuam, i transmituam madje. Do të thonë ju posoni që logoja ka qenë prezente, madje ka qenë prezente, dhe nuk ka pasur kontestime. Madje ka qenë prezente 14 ditë non-stop, për para fasadës të teatrit operas në një LED wall të madhë 9x14. Dhe nuk ka pasur kontestime. Nuk vetëm logoja, po të gjithë gjith seti, video... Në base tani ju ka ardhur informacioni që është një logo e vjedhur dhe... Atër, u deshën 2 muaj në basi prezentimit, që di kusht të hithte në rrjetet sociale, pikësh me datë si, 9 shkurt. Si të duk personalisht, kur e pe? Logon e re të teatrit operas dhe baletit edhe logon e Soundwave në Mosgaboj. Me njëherë, me grupin e ekspertëve, gjëja parë që bëm, duhet qëtoj dhe një gjë. Grupi, komisioni që seleksionoj, i kalojnë aplikacionin meç, sepse ato janë të fushës të dy, edhe Helidoni dhe Vajza Dorisi, për të gjithë, i vetëm këtë logo që shpallë... Si filter për originalitet. A meç të a, me një logo të nuk... Nuk i rezultoj asnjë. Edhe pse se kishte për detyrë për ta bërë këtë gjë. Nuk e ka për detyrë komisioni dhe ne të gjithë kontratat që bëjmë me krijuesit, se s'është kontrata parë. Ne bëjmë kontrata me koreograf, me skenograf, me kostumograf, me regjisor, me kompozitor dhe në asnjëherë nuk marrim përsi për të bëjmë hetim, por ne nëpërmjet instrumentave ligjor vendosim pikërisht këto pika në kontratë ku autorët deklarojnë që janë ato dhe vetëm ato autor dhe mbajnë përgjegjësi ligjore e qartë. Para pra, si të duk e parë. Si të duk personalisht? Sigurisht, me njëherë që ditën e parë, ne konstatuam se kishte shumë gjashmëri. Dhe për këtë arsye, në deklaratën për shtyp, ne u shprehëm shumë qartë që ka nga ana asasiore dhe cilësore shumë gjashmëri. E thirrët pika pro? Dhe kishte dyshime që atëherë që në ditën e parë shumë për plagjatur. Por sigurisht ne do të vazhdonim të hetonim duke përdorur të gjitha të themi mekanizmat kontraktual dhe ligjor për zbuluar nëse na ishte cënuar ne nga pika pro kontrata. Sigurisht gjëja parë që bëm, thirrën pikën pro, të cilët absolutisht e mohuan. Një gjithë të tjilë. I qëndruan variantit që është një krim original i tyre. Po, ashtu si që ka nënshkruar kontratën. Ne, unë duat të sqaroj një moment, sepse edhe pardje në një emision e pashë që ishte, s'po them gabim me qëllim, po e them lapsus. Në momentin kur doli logoja që ishte e plagjatur, ne morëm përsëri logon ton, e futëm në Google, në motorin e Google-it, për të parë nëse dishin të ngjashme dhe nuk dilnin të ngjashme, absolutisht. Nuk dilin të ngjashme, kur neve kërkuam me adresën FreePic, që është kompania që e ka shpallë, sigurisht atëherë del. Pra, të gjithë ata që thojnë, dua ta sqarojt lutem, këtë është shumë rëndësisht, gjithë ato që thojnë që komisioni operas është komision njerëzë, që janë ekspertë të fushës e tjere tjere, ato janë vetëm fantazitë të tyre. Askush sot të marri logon që ka dalë si plagjatur, pa adresën e FreePic-u, ta fusi në Google, nuk del asë një gjë. E vetëmja gjë që del në ditët e sotme janë artikujt e gazetave që janë kushtuar, ku dalin të dy logot. E qartë. Nëse din adresën e FreePic-u dhe e Google-on, dhe janë të registruar, po. Atëherë të del, kjo. E qartë. Atëherë, basin e bëm deklaratën ku thamë, sqaruam njëherë ata akuzën ekstreme, të bërë dhe nga artist të arteve pamore, si Ardiani Sufi, që një logo blehet 1.8 milion lek, nuk është e vërtet të dashur spektator të ABC News-it dhe të gjithë teleshikuesit që në ndjekin, gjithë fansat e teatrit të operës, ishte një set produktesh, ndoshta 7.000... E sqaruam njërë këtë. Sonja Çela, çfarë do të bëni tani? Dhe ne kemi filluar, që ditën e parë, të marim të gjitha masat, konkretisht, hapi parë ishte të drejtoheshin drejtorisë së pronësisë industriale, pra zyrës së markave dhe patentave. Çfarë përgjigje morët? Nëse kjo logo që dyshoheshe, që ishte originali, ishte e patentuar si markë ekzistonte në listat e tyre, elektronike. Çfarë përgjigje morët? Morën përgjigje që nuk ekzistonte në listat e drejtorisë së pronësisë intelektuale, po as në sistemin botëror të listave elektronike nuk kishte të regjistruar. Që do të thotë, teatri dokumentar i operas dhe baletit sot do të qëndroj me këtë logo, pavarësisht gjithë zhurmës cili është hapi i radhës. Përveç kësajt, ju drejtuam dhe drejtorisë së të drejtave të autorit në ministri, me të njëjtën pretendim, e parat në epnin ekspertisë drejt për të gjetur të vërtet
vetën, dhe e dyta, nëse kishte në listat e tyre një logo të tillë të regjistruar, kishte të drejtë autori, dhe ato kthyn të njëjtën përgjigje dhe thanë që logoja është procedurë e zyrës së markave patentave. Unë nuk ndala këtu. Unë edhe sistemit botëror të pronësisë industriale, edhe pse mora nga drejtoria jonë që është përfaqësuese, prapë ju drejtova dhe ato kthyen të njëjtin përgjigje. Më pas, për të vazhduar kërkimin, sepse dua të hap një klap këtu. Pavarësisht se një krim nuk është i patentuar, kjo nuk do të thotë që ai nuk ka autor, që nuk është original, që është pa autor. Absolutisht. Për këtë arsye ne vazhduam kërkimin ton për të parë nëse pika pro ishte vërtet autori original dhe kjo logo ishte një logo ashtu siç kishim kërkuar ne e pa publikuar ndonjëherë. Sot e keni një përgjigje të tillë që ju qartëson? Ju drejtuam Freepik-ut. Këtu është interesantja. Kompanisë Freepik. Dhe kompania Freepik kthen përgjigje 3 herë të njëjtën përgjigje. E bëra në 3 mënyra të ndryshme për të marrë një përgjigje dhe kthen një përgjigje dhe thot: kompania Freepik, e cila është një kompani e madhe që shpërndan apo shet imazhe grafike, për çdo imazh ka të drejtë autori. Dhe të gjithë imazhet, asnjë imazh nuk lejohet që të përdoren si markë, si logo. E qartë. Çfarë do të bëni me këto përgjigje? Atëherë, në cili është hap me të gjitha, me të gjitha tre pyetje të tjera që janë jashtë logos dhe duhet të zgjidhuroj patjetër. Po, atëherë me të gjitha këto përgjigje, duke patur edhe një herë në konsideratë sasinë dhe cilësinë e ngjashmërisë sonë, ngjashmërisë së logos sonë me këtë imazh, për të gjetur të vërtetën nëse vepra logo e pika pro është plagjatur apo jo. Është apo jo, është një kompani për i të vërtetës që është nga më të mirat në treg, administratori Bert Maltezi, grafist i njohur, nuk duam domethënë të bëjmë reklam sot as. Është një krim, pra për të shkuar drejt kësaj, nëse është krim original apo jo, siç ai ka nënshkruar dhe siç na sugjeron dhe Ministria e Kulturës në përgjigjen e saj, kjo çështje zgjidhet vetëm pas shqyrtimit nga gjykata, e cila ka tagrin ekspertizës së plot. Për këtë arsye, Teatri i Operës dhe Baletit i ka besuar këtë çështje një nga studioeve më të mira ligjore në vend, Haxhia dhe Hajdari, të cilët kanë marrë përsipër me kosto zero ta ndjekin në tre nivelet këtë çështje. E kuptoj. Për ta çuar drejt të vërtetës dhe këtë. Domethënë, përfundimisht do të jetë gjykata që do të vendos nëse kjo logo është plagjatur ose jo. Nëse gjykata do të thotë që kjo logo nuk është plagjatur, ju do ta mbani. Sigurisht të gjithë kanë për detyrë të zbatojnë vendimin e gjykatës. Nëse gjykata do të vendosë që kjo logo është plagjatur, domethënë çfarë do të bëni më pas? Absolutisht që vendimi i gjykatës do të ekzekutohet nga ana jonë. Dua të merrem edhe me disa çështje të tjera. Në fakt janë shumë akuza që mbas logos apo përpara logos janë hedhur kundrejt drejtimit të Teatrit të Operas dhe Baletit, kundrejt juve si drejtoresh personalisht. Kam parasysh këtu figura dhe personalitete të Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, zoti Nikolin Gurakuqi, regjizori, i cili para pak ditësh në Tryez në këtë studio me kolegun Endri Xhafo hodhi disa akuza kundrejt jush, zonja Çela. Unë do të perifrazoj disa prej tyre, dua një përgjigje nga ju. Njëra është ju keni shkatruar rekuizitat edhe po themi gjithë pronën e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit sa i përket skenografive, e cila ka qenë e magazinuar. Keni privatizuar Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit, në me thënë e keni drejtuar atë si që doni ju dhe jo si që duan procedurat, kishte dhe akuzat tjera, në me thënë që kur ju krahason të me drejtuesit e tjerë Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, në me thënë ishin kritika që thoshin që ju s'keni të bëni, nuk keni backgroundin e dur për drejtuar një institucion të tilë, keni ardhu si menagjere dhe nuk po bëni menagjeren, në me thënë keni gënyer për shfaqet e shumta, për po themi faktin e futjes së të rinjve në teatrin në Kombëtar të Operas dhe Baletit. Tani është rata për ju të jepni përgjigje. Nëse mundesh, domethënë shpejt do më ndihmoje shumë. Po sigurisht, dua të saksoj që në fakt nuk janë disa, është vetëm zoti Nikolin Gurakuqi, i cili ka shpër e ndoqa me shumë vëmendje, e kam ripar madje sepse kam mbajtur edhe shënimet e mia.
Ju a ka thënë Ballazi ato kritika që i ka thënë në media? Asnjëherë nuk i ka shprehur. Tani, ashtu si që u shpre, Zoti Gurakuqi, në intervjisën e ti, a i përgjat 2 viteve, edhe pse punonte në teatrin e operas, dhe pse ishte në borderon e teatrit e operas, për arsye shëndetësore nuk ka qenë i pranishëm dhe ne të gjithë e kemi përkrahur, që a i ta kalonte këtë gjë. Tjera këto histori? Dhe unë mendoj, jo, rekuzitat, ka një arsye, që e them dhe unë mendoj se Zoti Gurakuqi nuk i nje faktet që fa ka ndodhur në teatrin e operas gjatë 4 viteve. Si është historia e rekuzitave? Pa teatr, çfarë ka ndodhur? Në qoftë se Zoti Gurakuqi do të asistonte në shfaqet e shumta, do asistonte në analizat vjeçare dhe 6 mujore të teatrit dhe të lexonte materiale, sigurisht do shikonte që ai i bie ndesh të vërtetës. Unë nuk e di pse e bën Zoti Gurakuqi këtë gjë, por mendoj se e fillojmë nga e para. Të bësh, të zhvillosh një teatr operistik me një strategji të caktuar, nuk do të thotë që të merresh me titujt e shfaqeve, sepse nuk janë titujt e një kalendari, ato që mundësojnë zhvillimin e një teatri. Strategjia e zhvillimit ka të bëjë me strategjinë e zhvillimit të audiencave, se si ne të rrisim audiencat. Ju e keni bërë këtë gjë? I keni rritur audiencat? Sigurisht, në strategjinë që unë prezentova që në platformë dhe që ne kemi ekzekutuar të gjithë së bashku, kanë qënë dy objektiva kryesore: rritja audiencave dhe promovimi dhe punësimi i talenteve të reja. Sa talentet të reja keni punësuar? Më jep një shifër të kaloj të rekuizitat. Dhe kanë qënë 102 të ri. Janë lektësisht të verifikushëm këto shifra? Absolutisht, dhe nuk kanë vetëm artist, po janë edhe... Janë marë nga jashtë dhe janë futur brënda? Edhe të... Apo nga brënda, po themi nga kori janë quar në solist? Jo, janë marë nga jashtë. Janë marë nga jashtë, nuk janë vetëm artist, janë edhe të prodhimit, të sektorit të prodhimit, të marketingut, e të tjerë të tjerë. Unë them vetëm një gjë. Jemi shumë kesh me kohë. Këtë politikë punësimit të trive, sigurisht unë si drejtoresh bashkë me stafin tim mund të realizonim vetëm në qovë se ne do zbatonim ligjit e shtetit, ligjin e pensionit. Artistët Nikolini dhe shumë artist tjerë e kishin mbushur moshën e pensionit, dhe që ne pa tjetër të respektonim ligjit e shtetit dhe të bënim zvënsimin e brezave, të kryonim mundësi teatrit, të kryonim teatrin e të ardhmes, pra brezin artistëve të ri, sigurisht mendoj se Zoti Nikolin këtu e ka shkakun e... Këtë nuk e dim dhe nuk e verifikojmë do të sot. E revoltës. Do me të një japim një përgjigje për akuzën për rekuizitat që janë shkatruar. Përsëri sa e përket rekuizitat, më duket përsëri që di se si është e mundur, sepse si Nikolini nuk e njef askush tjetër, gjëndje në të cilën kanë qënë skenografit 60 vjeqare që nga viti pari krimit. Janë hedhur ato me një komision që ka verifikuar zonja Qela? Tani. Që ka verifikuar gjëndjen e tyre? Nikolini akuzoi se janë hedhur skenografi, janë shkatruar skenografi. Ju lutem, regjistë, janë imazhet. Po shumë në disa pamje nuk e kemi qoftë se janë këto. A janë këto, ju lutem, është edhe me audio, është zotria që është shefi skenës, i cili të regon, në shpjegon që janë komplet degraduara. Se i keni lënë këtu të degradohen? A quen këto skenografi? E kujtë është përgjësia që s'ka ruajtur? Vite skenografi të hedhura në mënyrë të tillë, të sepse sigurisht çdo vepër ka fazën e vetë të amortizimit, të degradimit. Pra, i kam kaluar të gjitha limitet kohore. Në nxorëm jashtë përdorimit skenografi të cilët po bëheshin rrezik për shëndetin e punojësve. E qartë. Si zotria dhe të gjithë punëtorët e prodhimit dhe absolutisht skenografit që kanë vlerë, absolut çdo gjë me vlerë, janë mbajtur, janë pastruar, janë restauruar. Në fakt, ata që e bën këtë proces, që ishte Departamenti i Financës bashkë me Departamentin e Prodhimit, ishin njerëz heroj, sepse pastruan plerat 60 vjeçare të amortizuara. Kanë hedhur firmën që ato nuk bënin? Absolutisht, e kanë hedhur. Që çdo gjë unë i kam vetë. Është me dokumentacion. Keni... Kam edhe një pyetje të fundit, vetëm nuk kam më shumë kohë. Sigurisht që kisha kuriozitet të shikoja të gjitha detajet që ju keni sjellë në këtë studio. Do të rikandidoni për postin e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, që nga momenti që ka mbaruar mandati juaj? Po, sigurisht. Në gushtin e kaluar? Sigurisht që platforma ime është zbatuar në të gjithë pikat e saj, por un kam sigurisht shumë dëshirë që të rikandidoj për të vazhduar
munduar atë gjë që neve do ta hidhni përsëri kandidaturën. Kur do të shpallet? Kur do të hapet? Po themi thirrja apo konkursi? Ne bëm teatrin pa teatr duke rritur numrin e shfaqjeve 2.4 herë më shumë se sa në 4 vjeçarin kur teatri ishte pa teatr. Rritëm numrin e publikut 7.5 herë më shumë se sa kur ishte me teatr. E qartë që do të rikandidoni. Më pas, domethënë kur të paraqisni platformën, me siguri do të kemi mundësi të shohim edhe të gjitha arritjet tuaja në drejtimin e teatrit kombëtar të operas dhe baletit. Për fat keq, nuk kam më kohë për dhënë materialin e fundit që kishte të bënte me bibliotekën kombëtare, e cila çuditërisht pavarësisht se jemi në kohë pandemie, ka lexues, edhe në një vëzhgues të gazetarëve tonë aty ka gjetur edhe personalitete. Kemi mbritur në fund të kohës në dispozicion për radarin sot. Nesër i takohemi në të njëjtën orë. Natën e mirë.